Heidi Baciu, kryen e kryefjalë të mediave italiane, pasi u larguan nga Grande Fratello ose Big Brother, me kërkesë të babait të saj, gjë që solli shumë polemika. E ftuar në Verissimo, ajo ka shpjeguar se nëna e saj ka patur një sulm paniku pasi e ka parë atë në vështirësi në reality show. Këto vështirësi kishin të bënin me marrëdhënien që ajo kishte krijuar me Massimiliano, të përmendur nga babai i saj. Të hënën Baci ka patur një përballje me aktorin e cila ka qenë shumë e ashpër. Kështu që sot në Verissimo ajo donte të shpjegonte si ç'duhet atë që kishte përjetuar dhe ndjer brenda shtëpisë së Grande Fratello. Në fillim intrigoi Massimiliano, një burr i pashëm simpatik, kishte këtë ajrin e një njeriu serioz. Pra fjalët e mia i referoheshin një ndikimi të parë. Megjithatë më pas situata ndryshoi, tha ajo për aktorin. Heidi më pas përfundoi duke thënë: "Ai më shkatroi Big Brotherin." Ajo gjithashtu fajsoi veten që nuk ngriti mure dhe nuk ishte më e ashpër dhe më e vendosur.